Të ndëruar shikues, mirë mbrëma nga studio e Focus këtu në televizionin të UTA. Sonte, si teme, do të kemi ngjarjen kryesore politike të ditëve të fundit në Ulqin, Kongresin e 4 të Forcës së Re Demokratike. Në fillim me ndiqni një intro të shkurtër lidhur me këtë temë e pastaj do të kthehemi në studio për të prezantuar të ftuarit tanë. Forca Re Demokratike mbajti me 30 tetor Kongresin e 4 të zgjedhor, në të cilin përveç antarve të Këshillit të Ri Qendror, u zgjodha dhe kryetari i ri i partisë. Kongresi filloi me 1 minutë heshtje. Në nder të aktivistit të shquar të forcës Muharrem Lemo Molla Beqiri, i cili e humbi betejen me COVID-19. Në pjesën ceremoniale të kongresit, delegatët dhe të ftuarit i përshëndetën zyrtarët e kësaj partie, si dhe përfaqësuesit e subjekteve të tjera politike që veprojnë në vend. Këta të fundit uruan që forca të vazhdojë të jetë partner i besueshëm në skenën politike, përkundër ndryshimeve që mund të kenë si subjekte të veçanta. Në pjesën e mbyllur të kongresit, delegatët miratuan statutin dhe programin politik, si dhe votuan për antarët e propozuar të Këshilli Qendror. Në fund u votua dhe për kryetarin e partisë, detyrë që në periudhën e ardhshme do ta kryej deputeti shumëvjeçar i forcës në kuvendin e Malit të Zi, Gencin Imanbegu. Në ditët e ardhshme pritet që Këshilli i Ri Qendror i kësaj partie të zgjedh edhe organet e tjera partiake. Nga ndryshimet evidente do të jetë funksioni i sekretarit të përgjithshëm, i cili do të ketë të drejta ekzekutive, kurse pritet edhe angazhim më i madh në ringjalljen e strukturave të tjera bazë të partisë. Rikthehemi në studio, sonte për të diskutuar për temën në fjalë, kam të ftuar dy këshilltarët e Forcës Re Demokratike në Kuvendin Komunal të Ulqinit. Profesor doktor Ilir Çapuni, për një kohë ka ushtruar edhe detyrën e kryetarit të kuvendit. Mirëmbrëma, ju falenderoj që e pranuat ftesën. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. I ftuar tjetër është Sabri Salaj, po ashtu këshilltar në Kuvendin Komunal të Ulqinit. Mirëmbrëma, Sabri, ju falenderoj edhe juve, mirë se vini. Mirëmbrëma dhe falenderit edhe nga ana juaj. Atëherë, pikë së pari duhet të ja fillojmë me organizimin e kongresit, duke u nisur nga një fenomen jo shumë i pëlqyeshëm në skenën politike të shqiptarëve në Mal të Zi. Partit shqiptare nuk shquhen për organizime të rregullta të kongreseve zgjedhore, për arsye të ndryshme. Forca është një ndër subjektet e cila në mënyrë të rregullt këto 16 vite ka mbajtur 4 kongrese zgjedhore, pa ndonjë turbulencë brenda partijake, siç janë mësuar zakonisht qytetarët të shohin të partitë e tjera. Zoti Çapuni, ju si e konsideroni sa ka rëndësi që kongreset zgjedhore të mbahen në mënyrë të rregullt, në mënyrë të shëndetshme për funksionimin normal të një subjekti politik? Atëherë fillimisht të përshëndes gjithë shikuesit e TV të UTA-s, të gjithë simpatizantët e Forcës së Re Demokratike, por edhe qytetarët e Ulqinit dhe të Malit të Zi dhe në diasporën e veçantë. Siç e dini dhe siç e thatë vetë, pra Forca e Re Demokratike në të shtunën ka mbajtur kongresin e vetë të 4. Në 16 vjet pra kemi mbajtur 4 kongrese që i bie që kemi qenë të rregullt me funksionimin e vet. Kjo vetëm është një pasqyrë klinike që të regon që kemi shëndet politik dhe shëndet demokratik brenda për brenda subjektit politik, që e kemi dëshmuar dhe me aktivitete edhe me, pra me kuvende, me, jo vetëm me kuvende, por me mbledhje të rregullta të këshillit qendror, të organeve dhe funksionimit të brendshëm partijak. Fatkeqësisht kjo është pak një gjë e re dhe pa parë shumë të partitë shqiptare, jo vetëm në Mal të Zi, kemi pra dhe në rajon, neve jemi mburëmi jo vetëm me këtë shëndetin, me shëndetin tonë, se do nëse demokratik dhe kapacitetin cilin e kemi demokratik, ne mburëmi edhe me një gjithë tjetër që jemi base edhe subjekti i vetëm shqiptar i cili nuk ka pasur as përçarje, as nuk ka pasur thot në një shka përderdhje të thot ose fraksione, ose grup të pak naqërish në mas të madhe cilët kanë dalë, e thot, nga partia dhe kanë themeluar një subjekt të ri. Kjo vetëm tregon do të përfitnesin ose shëndetin demokratik dhe mendësinë politike dhe demokratike cilën e ka ky subjekt politik në Malësi. Nëse ndalemi pak të ju thatë tek se në kjo përçarjet në Forcë është subjekt i cila nuk ka ndodhur deri tani.
tek partitë e tjera, duke u filluar edhe nga subjekti i parë, Lidhja Demokratike, pastaj duke vazhduar me Unionin Demokratik të Shqiptarëve, tek përçarjet zakonisht ka ardhur kur është folur ose diskutuar ose luftuar për pozitën e kryetarit, kush duhet të marrë udhëheqjen e subjektit. Forca ka arritur që ta bëjë këtë ndryshim kohë të fundit pa një përçarje ose ndonjë dridhje të tillë. Është kjo dëshmi e pjekurisë politike fal vetë antarëve edhe zyrtarëve të subjektit, apo ndoshta edhe rrjedhoi normale e jetës politike të shqiptarëve në Malzi? Të dyjet. Pra nuk është asnjë racitë pa janë të dyjet. Pra është pjesë e normalitetit të një partie dhe të bërjes së politikës që të kemi ndrym gjeneratash, të kemi ndrym njerëzish. Edhe ne e kuptojmë këtë që ka qenë një gjë normale. Që ti bëj që ti thurr edhe më te lëvdata pa pasur ndonjë tendencë për dalë nga kufijtë e modestisë. Aktualisht Forca e Demokratike mbasi është subjekti i vetëm politik i cili do thot ka pasur edhe 3-4 kandidatë të mundshëm për kryetar të partisë tani për tani. Po në vitet e ardhshme, pra kemi tërë kohën, kemi të në thaj aktivizm dhe trashëgimi politike që i lëm njëri pas tjetrit dhe ushtrim të politikës në gjitha gjeneratat. Dhe këtë, do thotë, kjo vetëm tregon edhe njëherë, po ca kjo vetëm tregon për fitnesin dhe për shëndetin politik dhe demokratik të Forcës Demokratike. Zoti Salaj, ju jeni këshilltar dhe jeni një ndër këshilltarët, do të thoja, më aktiv të kuvendit komunal. Fatkeqësisht, ky kuvend nuk mund të mburret me ndonjë aktivizëm të madh, edhe ndoshta dhe roli juaj bjen në sy pak më shumë. Sa i përket organizimit të partisë, sa është vështirë të organizohet një kongres që të ketë një mbarvajtje të rregullt, duke u nisur nga fakti se shpesh kongreset e partive në rajon, si tha doktor Çapuni, por sidomos tek shqiptarët malzi, përcillen ndonjëherë edhe me parregullsi. Jo vetëm të shqiptare, por edhe të partitë qytetare dhe më të mëdha, ose me akuzë, ose me kritika. Kjo të forcat, paktën tani në fillim, nuk ka pasur akuzat e tilla për parregullsi. Sa është vështirë që të organizohet një kongres transparent? Vetë fakti që profesor Çapuni e tha që është në 16 vite është kongresi i 4-të i Forcës së Re Demokratike tregon për nivel llogarillënies. Dhe për këtë duhet të i falenderoj së pari të gjithë organizatorët që kontribuan që të mbahet dhe të përfundoj me sukses në një atmosferë festive, shoqërore, por edhe familjare i gjithë ky proces. Po ashtu, një falenderim i cili ishte mëse i merituar shkon për themelusin dhe ish kryetarin e partisë Forcës së Re Demokratike, zotëri Nazif Cungun, me gjithë bashkëpunëtorët e tij, që fal meritës e tij njerëzore, intelektuale, por edhe adetare, sot Forca zgjedh strukturat e reja pa asnjë përçarje, pa asnjë hatërmetje, pa asnjë mosmarrveshje. Dhe kjo tregon që për një motivim edhe më të madh, edhe më të dinjitetshëm për të vazhduar rrugtimin ton, për të përfaqësuar dinjitetshëm vlerat tonë historike të kulturës si popull autokton që jemi si shqiptarë në Maltezi. Mbajtja kuvendit zgjedhor është së pari do të cekim sepse për secilin subjekt politik është obligim ligjor dhe statutor. Dhe është e vërtetë se nuk është mbajtur ndoshta çdo 4 vit për shkak pandemisë e cila ka ndodhur kohët e fundit dhe është shtyrë ndoshta edhe një vit, por mendoj që kuvendi zgjedhor i fundit, do të thonë i Forcës së Re Demokratike, bëhet për të pasqyruar për të bërë një reflektim dhe një pasqyrim punës 4 vjeçare, por njëkohësisht edhe për një planifikim për një periudhë të ardhshme 4 vjeçare për atë subjekt në të cilin zhvillohet kongresi. Do doja pak të lidhesh atë kjo që folët ju në lidhur edhe me organizimin struktural të partisë, por edhe me riorganizimin ndoshta edhe të qasjeve politike. E keni parë edhe vetë që këtë vitin e fundit, sidomos ka shumë parti kanë mbajtur kongrese, disa dhe pritet që të mbajnë në fillim të vitit tjetër. Por gjithmonë janë përcjellë me disa kritika, akuza se çdo gjë, se këto ndryshime janë më tepër kozmetike. Si Forca ju përgjigjet nëse dikush e kritikon se ndoshta këto ndryshime nuk janë të mirëfillta, por janë
kozmetik. Ju, si do t'i përgjigjni dikujt nëse jo kozon për një gjë të tillë? Cilat do të ishte ajo piknisja juaj për të dëshmuar se jeni me të vërtet të prirur që të, politika juaj të jetë një politike mirëfillt në të mirë të qytetarëve? Unë mendoj që vetë fakti i ndryshimit të gjeneratave në kohën e duhur dhe krijimi i kuadrove të reja garanton perspektivë dhe kontinuitet të një partije politike. Dhe mendoj që kjo do të reflektohet edhe te subjektet tjera politike. Është vërtet se partitë politike dhe politika në përgjithësi e kanë humbur ose kanë deformuar qëllimin e vet, sepse në tregun politik ka politikan por edhe individ dhe parti politika cilat kanë interesa personale, karieriste dhe klienteliste, por mendoj që Forca e Re Demokratike, duke parë edhe organizimin e fundit politik, e sheh si një lëvizje politikën që mbulon vullnetet dhe idet e mira ata të cilën mund shëndrohen në një kontribut të mirë për vendin dhe shoqërinë. Dhe... Unë do të në një intervist që pati sot në radio televizionin e Malit të Zi, kryetari i ri i forcës, Genci Nimanbegu, foli edhe për një angazhim më të madh në bashkëpunim me partitë të tjera shqiptare, edhe një qasje më proaktive ndaj realitetit të ri politik. Ju si mendoni, si e kuptoni këtë deklaratë dhe si e keni trajtuar në brenda partisë suaj këto ndryshime lidhur me realitetin e ri politik që tashmë është evident në Maltezi. Forca do të vazhdojë në rrugën që ka trasuar deri tani apo mund të ketë ndonjë ndryshim eventuale në politikën tuaj? Atëherë, shtyllat e mëdhaja ose gurt e mëdhenj rrugët treguës ose të udhën rrëfyës të Forcës Re Demokratike janë ata të një partie nacionale të mirëfillt, të cilën mbron interesat e popullit shqiptar në Maltëzi, jo vetëm në Qin, por në Maltëzi. Dhe në diasporë, se mos të harrojmë dhe diasporën, dhe do të sa i përket asaj, neve nuk kemi ndryshim. Ajo që ka ndryshuar dhe që ka duhet t'ju tërheqë vëmendjen, që është një detaj kozmetik në base, por e besoj që edhe keni parë vetë. Kongresi i Forcës Re Demokratike, me gjithë mesaferët që kanë qenë mesaferë nga gjithë spektret politike të Malit të Zi, kemi pasur edhe deputetin shqiptar nga Serbia, zotëri Shaib Kamberin, që në frenderojmë për pjesëmarrjen, ka filluar me himnin kombëtar. Edhe aty himni kombëtar janë ngritur gjithë në këmbë. Do thotë, gjithë mesaferët, pa dallim, janë ngritur në këmbë dhe mesaferët cilët mbase ndonjëherë nuk i ngritën në himnin të vet, himnin të Malit të Zi në këmbë. E himni Malit të Zi ka qenë i dyti. Ky ka qenë një detaj, i cili tregon njëherë respektin edhe pozitën dhe staturën cilën ka Forca e Re Demokratike si subjekt politik që përfaqëson shqiptarët në Malit të Zi, kjo e para, por edhe e dyta që tregon edhe piknisjen tonë. Do thotë, neve në të ardhmen politike do të jemi partner në këdo që do i respektojnë të gjitha parimet të synimet të popullit shqiptar në Malit të Zi. Dhe do jemi partner një çik më proaktiv se që kemi qenë në kohën e kaluar. Sepse herëve të kaluara kemi qenë 42-shi, s'kemi qenë një qelës ose një kingmaker i një shumice. Po pavarësisht, tani neve flasim për një qasje që një partneritet që do tjetë partneritet aktiv në total, që do e ndjekim hë për hë, dhe thotë, zbatimin e kontratës tonë koalicionare ose marveshve tonë e politike eventuale. Zotit Qapuni, partitë shqiptare, ndoshta me pak forca, me shumë subjektet e tjera, shumë shpesh jenë akuzuar se partneritetin në tyre politik me subjektet e caktuara nuk e kanë të bazuar në interesat qytetarëve, politike të qytetarëve të vetë ose ekonomike, por ma tepër si pjesë e pazareve individuale ose grupeve të caktuara. Në periudhën e ardhshme duket se do të ketë ndoshta nevojë dhe falë realitetit tri politik që të ketë një qasje tjetër. Janë subjektet shqiptare, e kjo është edhe forcave në pjesë këtu, të gatshme të përballohen me këtë realitet edhe të jenë, të bëjnë një politik e cila shpesh ndoshta mund t'i vendosë në një pozitë të vështirë. Se e flasim në kontekstin asaj se kohët e fundit ka pasur ftesa jo zyrtare, po në për media, lidhur me pjesëmarrjen në qeveri, me koalicione ndoshta jo parimore. Si është për partitë shqiptare kjo periudhë politike? Është e vështirë që të përballohet në nivel qendror?
Forța Re Demokratike parimisht nuk i frikohet asnjë ftese dhe asnjë bisede. As qoftë kjo nga një subjekt politik, apo qoftë kjo edhe nga prokuroria. Kjo na dalon neve fillimisht me një herë, dhe thot, nga shumë subjekte politike dhe nga shumë individ, dhe thot, në skenën politike shqiptare. Neve, dhe thot, jemi me çdo gjë, dhe thot, kemi synimet tona të kaluarën dhe të ardhmen tonë, dhe thot, kemi të qartë. Ne kemi organe partijake, në nivelin republikan ose nivelin shtetëror, neve jemi në koalicion, dhe thot, me partijë shqiptare, lista shqiptare, normalisht që çdo gjë do të diskutojmë me partnerët tanë, dhe thot, se jemi të hapur dhe jemi ata të cilët duam që çdo lëvizje dhe çdo hap i unit të jetë në baza demokratike dhe në baza parimore, dhe do të marrim qëndrimet tona. Deri më tani, do thot, normalisht nuk do betemi pa konsultuar atë shtetin am, po dhe shtetet e sidomos të Quintës edhe shtetin edhe shtetet e bashkuara të Amerikës dhe Britanisë së Madhe. Ne kemi qenë pra këto qëndrimet tona ti harmonizojmë, ti kalibrojmë, të shohim se ku jemi, por neve këtyre ftesave, siç e thash fillim, nuk i friksohemi as të prokurorisë, as të shtetit, as të subjekteve politike. Të doja të dija mendimin e Zotit Salej nëse ulemi pak tek funksionimi i strukturave partijake. E kena cek edhe herë tjera, edhe në diskutime të tjera, edhe me tëftuar të tjerë, mos funksionimi i strukturave partijake tek partitë shqiptare. Është bërë pëthuj se një problem kronik, ndoshta, ku shpesh herë strukturat partijake ose nuk merren seriosisht, ose degenerojnë në nivel kur janë të papërdorshme. Forca në Kongres dha një mesazh që në të ardhmen, në periudhën e ardhshme, do të punoj vazhdimisht që strukturat bazë të funksionimit politik të ringjallen dhe të vendosen në funksion të veprimtarisë politike. Cila do të jetë sfida më e madhe që kjo të ndodhë dhe të vendoset në veprim? Mendoj që pyetja të cilën e bëni është një konstatim i gjendjes së përgjithshme të subjekteve politike, por në sens të analizës mendoj që duhet të bëjmë përjashtim sa i përket Forcës së Re Demokratike, sepse unë jam pjesë vendimarrëse në shumë procese në të cilat ka kaluar Forca e Re Demokratike dhe gjithë vendimet, idet, propozimet janë dhënë nëpër strukturat të partisë. Dhe nuk mund të themi që nuk funksionojnë organet e partisë. Gjatë kohës që jam unë i organizuar, domethënë edhe qysh se jam bërë antar i Forcës së Re Demokratike, çdo gjë ka funksionuar domethënë nëpërmjet kryesisë dhe këshillit qendror dhe çdo vendim, çdo propozim është marrë në bazë në. Ka ndonjë gjë që mendoni ju se duhet të përmirësohet? Për shembull, në veprimtarinë e subjektit tuaj, ku ju mendoni se ka hapësirë që të ketë një angazhim më të madh? Po, është vërtet si për përmirësim ka çdo herë mundësi edhe për vizion të ri, mendime të reja dhe nuk mendoj se jo vetëm Forca, po asnjë subjekt tjetër është përjashtues sa i përket këtyre gjëra. Për shembull, kam një përshtypje sikur subjektet shqiptare, duke përfshirë këtu edhe Forcën, ndoshta nuk i kushtojnë shumë vëmendje veprimtarisë së rinisë vet, organizimeve të caktuara, ndoshta forumet e grave funksionojnë shumë më mirë se sa kjo pjesë, ndoshta edhe fakti që problemet ekonomike, politike kanë ndikuar ndoshta që edhe partitë i harrojnë, por mendoj se është shumë e rëndësishme. Ju si mendoni, do të ketë ndryshime tek subjekti juaj në këtë drejtim? Po, mendoj vetë fakti që po ta shohësh Këshillin Qendror, të cilin kemi zgjedhur nga 49 anëtar, 25 janë anëtar të cilët kanë qenë edhe më herë në Këshillin Qendror, por 24 janë anëtar të ri. Dhe gjithë janë në një moshë të re, por me një përvojë dhe profesion, domethënë i cili garanton sukses dhe të gatshëm që nesër t'i përshtaten tregut, domethënë për të punuar në institucione vendore dhe qendrore. Dhe nuk mendoj që ishte punu pak sa i përket Forcës së Re Demokratike me rini apo me forumin në Gruz, sepse gjithë ta kuadrët të ri që jemi aktualisht, dhe më thanë, jemi gjithë të zgjedhur prej atyre njerës cilët e kanë themeluar Forcën dhe sot e kanë lënë këtë vazhdimësi që na të vazhdojmë. Dhe me këtë logik e kemi organizuar edhe Këshillin Qendror, që edhe na t'ja lëmë
ti bëm ata njerëz, krijojnë përvojë politike atë rini dhe ata nesër mbas nesër ta vazhdojnë këtë rrugë që kemi nisë. Dhe mos psohemi që ti ndalim proceset në gjys. Po sepse në shkencë politike është diçka e cila duhet ta them. Një subjekt politik i mirëfill duhet të konsolidohet diku deri në 15 vite. Kurse 15 vite tjera janë vitet e veprimit politik, mendimit politik. Domthonë na si forcë kemi 16 vite, ne jemi hala në proces konsolidimit. Imagjino tash një grup i ri që ka marrë tash në dorë dhe ti grup që ka marrë bashkë gjithmonë çfarë prodhimit mund të më jap në të ardhmen, domethënë edhe çfarë garancie të është për qytetin përgjithësi, por edhe shqiptarët në përgjithësi në Maltezi. Nëse do të diskutojmë për shembull politikën, do të lidhemi pastaj edhe me zotin Çapuni për këtë temë. Nëse diskutojmë politikën e forcës dhe planet e saj në një periudhë afat shkurtër, do të thoja, sepse kuptohet që ndoshta duke u nisur nga situata e trazuar politike në vend, ndoshta nuk ka vend për të bërë plane afatgjata, sepse ndoshta mund të ketë zgjedhje shumë shkurt. Cilat do të ishin ato planet emergjente të forcës së re demokratike? Ato aktivitetet e para të cilat do të dëshmonin tek votuesit se ju jeni një zgjedhje e mirëfillt. Po mendoj që secili subjekt politik, tani po flas në përgjithësi, por edhe sepse duhet ta kenë domethënë një plan afat shkurt, afat mesëm dhe afat gjatë. Dhe në planin afat gjatë ne kemi bërë një program politik, cilin e kemi prezantuar nga kryetari aktual, Gjencin Imanbegu, në kongres dhe ai program do të zgjerohet më dhe do të publikohet. Ai do të jenë ai ka konjektura të qarta se domthon ku do të fokusohet, edhe mbi atij program janë zgjerë edhe postulatet kryesore. Po ashtu do të bëhet një program zgjellor. Ka shumë rëndësi domthon kur flasim për forcën e re demokratike sepse në secilën zgjedhje gjithmonë është e gatshme t'i prezantojnë qytetarit programin politik, edhe programin zgjellor. Dhe kjo është merit, kjo është vlerë për një shoqëni edhe për një qytet. Sepse si ta mbaroj si ide. Sepse po të kesh ti program zgjellor i cili në cilin bash kontratë me qytetarin nëpërmjet atij programi politik, ti zhvillimin e qytetit edhe mbrojtjen e shqiptarëve në përgjithësi ti do ta kesh të garantuar. Sikur subjektet politike, edhe marrëveshjet politike si i bëjnë, ti respektojnë edhe ti realizojnë edhe t'ju përmbahen, na suksesin do kishim garantuar. Ju si politikanë, keni frikë ndonjëherë se ndoshta votuesit ose qytetarët ndoshta ndonjëherë edhe nuk e kuptojnë politikanin ton kur flet për gjëra madhore, ndoshta ka nevojë ndonjëherë të flasë ndoshta për probleme lokale. Ne shpesh e harrojmë se problemet lokale kanë një ndikim shumë më të madh se sa problemet madhore, sidomos kur flitet për zgjedhjet lokale. Por do të flasim për këtë temë pak më vonë. Unë do të ndalja me dua mendimin e juaj zotit Çapuni në lidhje me ju keni përmendur në kongres si funksionin e sekretarit të përgjithshëm, që do të është një risi në subjektin tuaj. Do të ishte me interes të dim se cilët do të ishin këto kompetencat e këtij posti të ri politik. Nëse keni mundësi një farë në vjetë të rrasha dhe në pika të shkurta, atëherë Forca e Re Demokratike është një subjekt politik e cila ka zyrën e vet, ka administratën e vet, ka katër të punësuar të përhershëm, cilët bëjnë administratën dhe punën ditore dhe rutine të Forcës së Re Demokratike, duke filluar nga çështjet administrative financiare deri te ato të press clipping etj. Etj. Disa gjërave që ta ndihmojnë të strukturat e partisë për të orientuar dhe për si thonë ata të ndjekur rrjedhët ditore politike. Sekretari gjeneral tani, përkundër të drejtorit politik, është një person i cili do të ndjek dhe do të asistojë kryetarin dhe gjithë kryesinë duke ndjekur zbatimin e gjitha vendimeve dhe përfundimeve të strukturave të partisë, një lloj ekzekutivit, nëse mund ta quaj ashtu, në këto termat e administratës, një lloj ekzekutivi i cili do merret pra duke filluar nga çështjet organizative deri ato çështjet politike, duke filluar nga çështjet financiare ditore deri ato çështjet e
paraqitjes publike, të, të marketingu, të komitetave për shtypje të tjera. Këta në vjetë të rasha, në fjalë të shkurta dhe të thjeshta se çka bën sekretari gjeneral. Këtë post neve se kemi pas më parë, e kemi parë të nevojshme, do thotë duke u adaptuar gjithmonë në kohën, sepse kjo është edhe nevojë e kohës, që krahas pra tyre kësaj administrate të vogël, cilën e ka Forca Re Demokratike, të ngrisim strukturat e vërteta. Pra jemi parti e cila dihet se ku ka derën, dihet se ku ka dorëzën e derës e tjera tjera, dihet se kur ka orarin e punës. Mund të na thoni ndoshta edhe ndonjë risi tjetër kështu në plan lidhur me organizimin struktural të partisë tuaj që ndoshta nuk është përmendur ose shumë në kongres, që mund të jetë pa njohur për qytetarët. Ne do dalim së shpejti, pra ne po vazhdojmë në këtë valën e kongresit, tani po vazhdojmë së shpejti me përgatitjen e emërimeve të tjera, cilët e ndërtimet të strukturave të reja të partisë. Normalisht edhe me emërimin e sekretarit gjeneral në kryetarëve të tjerë. Dhe me planeve tjera, duke gjithnjë duke u orientuar krahas rrjedhave politike në vend, duke dhe në përgjigje atyre. Ne kemi obligim statutor për shembull që brenda 30 ditëve pas kongresit që këto punë t'i kryejmë, pra të emërojmë nënkryetarët, të emërojmë këshillin politik. Këshilli politik është edhe një risi tjetër që nuk e kemi përmendur, që se ka ndonjë parti politike shqiptare në Maltezi, është një këshill në të cilin një lloj senati ose nëse mund ta quaj ashtu një strukturë në të cilën bëjnë pjesë njerëzit me eksperiencë në politikën shqiptare në Maltësi. Dhe aty do thotë nuk është e thënë që duan të jenë antarët e forcës, por duan të jenë njerëz të cilët kanë një lloj, si thonë ata, simpatie ndaj nesh. Dhe aty ata kanë edhe një përfaqësi të veten, ata do thotë kyçen edhe lidhen dikojnë në kryesin duke marr pjesë në mbledhjet e kryesisë dhe duke pasur edhe të drejtë vote brenda për brenda kësaj dhe normalisht do thotë vendimet dhe qëndrimet të cilët marrin mirën do thotë në kryesi dhe në këshillin qendror normalisht që kalojnë brenda këtij këshilli politik. Ne këtë e konsiderojmë si një risi dhe një freski. Normalisht Forca Re Demokratike do thotë kjo nuk është që ne kemi bërë më parë konsultimet e tilla. Ne kemi bërë konsulta edhe me qytetar për çështje të tjera, edhe me intelektual për çështje që kanë pasur për të bërë me kulturën dhe me qytetarët për ullishtën e tjerë tjerë, po kjo tani është diçka më madhore. Kjo është diçka sistematike që për secilin gjë ti e ke një këshill i cili, që thonë asaj në mënyrë të përhershme lexon dhe përcjell se çfarë ndodh dhe si të orientohet Forca Re Demokratike. Do ndikojë në perceptimin e transparencës së punës së një subjekti politik? Po pa tjetër, po unë nuk e di se kur ka qenë Forca jo transparente, nëse mund të me ndihmoni, po më duket se Forca ka qenë edhe është, do të vazhdoj të jetë një subjekt politik transparent, i cili politikat të qëndrimet e veta i ka shumë transparente, vendimarin e ka shumë transparente, ka njerëz që na quajnë edhe naiv, po neve ne ashtu duam të jemi, do thotë, ne nuk duam të jemi naiv, po duam të jemi në të drejtën e asaj të një ndëshmërie, të një respektimit të ligjeve, të rregullave të politikës, ashtu siç kuptohet në tërë botën, jo siç kuptohem neve këtu në rajon, siç e quajnë në Shqipëri me të futme. Do thotë kjo. Besoj se në periudhën e ardhshme do të jetë shumë me interes edhe për qytetarët, qoftë simpatizantë tuaj, antarë ose qoftë edhe kundërshtar politik të shohin se si do të vijë drejt tek këto ndryshime, edhe tek mbushja këtyre vendeve dhe plotësimi i strukturave partijake, por dhe tek veprimtaria juaj politike në të ardhmen. Mendoj se duke u nisur nga fakti që na presin edhe zgjedhje lokale, me të cilat do t'i diskutojmë tani në këtë pjesë të emisionit, zgjedhjet lokale në Ulqin janë pas dere, po tani normalisht me lajmet më të fundit nuk është e qartë nëse do të mahen mars apo do të shtyhen për në maj. Me siguri në ditët në vijim do të mësojmë pak ma shumë lidhur me këtë çështje. Zoti Sale, ju jeni direkt i kyçur në punën e kuvendit komunal dhe në politikën lokale. Forca në zgjedhje ka pasur aleanca të ndryshme që prej themelimit të saj. Çka mund të pritet në periudhën e ardhshme? Vazhdimsi apo ndryshime? Po, mendoj që... Flas për nivel lokal. Po, se përket zgjedhjeve lokale, të cilat besoj se do jenë, domethënë, në një periudhë të shpejtë, mund të themi edhe në maj, sepse nuk është një periudhë e gjatë dhe duhet vlerësuar. Dhe si thonë në gjuhën popullore, inshallah do Zoti edhe bëhet maj si të gjitha komunat
le dalin për një herë në zgjedhje, sepse nuk është gare ndershme se cilë o komunë, sepse fokusi i krejt mekanizmëve shtetërorë dhe më anë do fokusohet vetëm në Ulqinë, shu që do jetë shumë ma letë për partit politike shqiptare. Ky është diskriminimi më i madh që i bëhet partive shqiptare në 30 vite, dhe më thane për mjetë instalimit të kinëse ty në patriotëve më të mëjë shqiptarë, si thojnë, në jena shqiptarë më të e përse jo, në për subjekte tjera politike, jo shqiptare, qytetare, dhe cilët, kur hynë një garë me partit politike shqiptare, të cilët mbrojnë interesat e tyre autoktone në këtë vend në cilin jetojnë, gjithmonë përdorin të gjitha mekanizmet shtetërorë, dhe më thane, si në arsim, shëndetësi, në polici, në ushtri, këta më gjitha, në politika sociale gjitha, për t'ja fituar votat dhe për t'i... Spritet do një ndryshim, do shta tani mas ty në ndryshimeve në nivel qëndror? Dere diku ka me pas ndryshime. Dere diku ka me pas ndryshime, sepse nuk është i lunëshem aqë shumë pushteti, do shta me qesh pushteti ri, një gati një vit, nuk është në mahan i lunëshem në atë mënyrë... Në aspektin politik, po? Po, në bitë 30 vjetë. Shtu që bashkëpunimet për forcën dhe jenë të hapuna si para zgjellore, si pas zgjellore, dhe nuk mendoj se mundet një subjekt politik, pa ai shqiptar apo qytetar, ta marrë Ulqinën edhe ta udhëzojë vetë, kur flasim për politika lokale. Shtu që mendoj që bashkëpunimi do të jetë i domosdoshëm, por... Në siguri, po. Sa do të jenë përputhje programet politike, sepse mund të them që problemin më të madh partitë shqiptare ndërmjet veti e kanë për shkak disa inateve të vogla. Këtu mund të ceki kultin e individit. Gjithmonë për medalë, unë i pari, unë i pari. Sepse bëndoj se gjitha kanë një synim. Edhe gjitha kanë për zhvillimin dhe mbrojtjen e vlerave të qytetit. Sepse gjithë jetojnë do. Po, se cili subjekt... Mendoj që janë shumë inatë të vogla dhe mendoj që mundën mu ka përcy. Nëse kemi një vullnet mirë dhe jemi të gatshëm me bashkëpunu, sinqerisht mendoj që mundët mu kalu edhe me punu në drejtë të qinë. Zotrit Shapuni, ju keni një eksperiencë të vyër si kryetari kuvendit komunal në bashkëpunim ose mos bashkëpunim në varësit e situatës me subjektet ndryshme politike. Ekziston një përshtypje të qytetarët se to aleancat nërmjet subjekteve në të periudhën e kaluar të paktën, deri tani, nuk janë pa për arsye parimore. Se nëse e shohim, nëse e keni parasysh koalicionit që janë bërë nërmjet subjekteve, gjithmonë kanë ndryshuar. Vetë forca e ka një bashkëpunim me të gjatë me subjektet nga Tuzi, me alternativën shqiptare që vazhdon me gjatë. Por nëse shikojmë në nivel të Ulqinit, janë ndryshuar partnerët e koalicionit shpesh. Pse vjen dirë të këto ndryshime? Jeshtë ajo që ka tha Zoti Salaj, se fillojnë pastaj ato inatet personale, si mund të i kalohen këto? Duke o nisu nga fakti që subjektet gjitha kanë njajtë e qëllime në parim. Atyrë, pas kënë qenë të pasin qertë në këto parimet dhe në këto deklarimet e veta. Unë e konsideroj si një aliancë jo të shenjtë ose një kontrat jo të shenjtë. Marveshja e fundit për rrëtheqin e Ulqinit, të cilin e kanë bërë subjektet shqiptare, fillimisht me DPS-in e tjerë, duke garantuar që me një, nëse mund të quaj shtu pohim jo të sakt që okay, pa neve nuk ka, pa neve ose pa DPS-in ose PDS-in që dojnë, nuk ka zhvillim e tjerë, dhe doli që nuk është ashtu, sepse për qenë, për të zhvillu një qytet, një veçanti një qytet që ka aqë shumë specifika dhe aqë shumë resurse sa ka Ulqini, nuk mjafton vullneti i mirë qofte i donatorve, qofte i investitorve, qofte edhe i qeverisë qëndrore. Ty ke nevojë për projekte, për vizion, për punë të përditshme, për punë të paloshme, edhe për koordinim të një ekipi të mirëfill. Unë e kam thënë që është fillim që do thotë edhe momentin që kemi dalë nga koalicioni, që
që këta qëllimet për cilët ai është themeluar nuk janë përmbushur. Ne kemi pasur tendenca edhe më parë që dalim, po qëllai çështja e Covidit edhe kemi parë si vojnë momentit jo oportun për dalë, sepse po del që ja thuse neve po alshom në mes të problemeve të funksionimin. Si jeni ndjerë në aty koalicion? Jo si subjekt? Neve, jo, se nuk si subjekt, do thot, si subjekt të shofim, do thot, analizën më të mirë të cila mund t'i bëhet pushtetit lokal në Ulqin, do t'a bëj prokuroria, do t'a bëjnë administratat tatimore, po a bëjnë, do thot, organet e hetimit. Kjo është një fatkeqësi e madhe. Jo për ne si komun, po për ne si shqiptar. Kjo është shumë diçka madhe. Dhe për fat të keq, do thotë kjo avaz po vazhdon. Nuk është që po ndalet, sepse do thotë këto ftesa, siç e thashë më herët, po na vijnë shoferët po na çojnë kryetarët e njerëzit e administratës në për prokurori dhe në për hetusi, që nuk është diçka mirë për ne shqiptarë, sepse kemi mundur bukur mirë për të tejkaluar këta, duke bërë marrëveshje të mirëfillta të një bloku, do thotë jo bloku shqiptar, jo bloku patriotik, jo bloku identitar, quaj si të duash, po një bloku të njerëzve që duan të zhvillojnë dhe që kanë vizion për ta çuar Ulqinin përpara. Kjo nuk ka ndodhur. Është bërë një lloj, nëse mund ta quash këtu, kapje pushtetit për interesat e veta që shifet rëndom në Ulqin. Është interesa qoftë personale, po qoftë edhe politike, sepse normalisht këto janë tani të lidhura. Një gjë e mirë që e kemi në Forcën e Re Demokratike, neve nuk e kemi për qëllim as pak për të afirmuar nëpërmjet politikës. Duke filluar nga secili antar i Forcës së Re Demokratike, duke mbaruar deri te kryetari dhe unë dhe zotëri Sallaj, neve jemi firmuar në profesionin tonë. Secili nga ne e ka një biografi pothuajse identike sa i përket ose ecurisë ose dinamikës profesionale që ne kemi pas. Ne jemi njerëz të afirmuar në profesionin e vet. Dhe këtë punë bëjmë për çështje që unë kam dëshirë dhe kam obligim ndaj fëmijëve të mi dhe ndaj gjyshit tim dhe babas tim. Që mos ta lë, do thotë, që kjo vazhdimësi ose kjo ky qytet të mbes peng jo i kapriceve, po të mbes peng i ose të neve të mbahemi në mend si administrata e cila e lëshon Ulqinin prej duarsh, edhe Ulqini tjetërsohet edhe humb identitetin që ne ka pas edhe ka mbrojtur historikisht për 2500 vjet. Zotëri Sare, duhet të ndalëm pak të kë funksionimi i pushtetit lokal. Forca ka qenë pjesë pushteteve lokale në këto 8 vite të fundit, 9 vite të fundit. Ju do të ndani si mangësi të pushtetit lokal në Ulqin, kronike që ju i keni vrejtur. Çka ka nevoj për të përmirësuar në funksionimin edhe menaxhimin e komunës? Çka mundet forca të ofrojë ndryshe në këtë kontekst? Sidomos nëse është pjesë e pushtetit. Së pari mendoj që edhe në opinionet e mia që i kam pas në kuvend, po. Edhe në kuvend edhe në shkrim në gazeta të ndryshme e potencoj çdo herë që marrëveshjet politike kur bëhen duhet të respektohen edhe të punohet në drejtim që të realizohen. Dhe mendoj që kemi qenë shumë korrekt dhe jemi krenar për këtë punë sa i përket ti koalicion që kemi bërë domethënë me Partinë Demokratike Socialiste, e cila ka kriju një fantazm në Ulqin në kinë se pa ata nuk ka zhvillim qytetit Ulqinit. Dhe aja ka dëshmu si është gabim, edhe të mendosh një gjatë tjil. Shqiptarët kajnë, apo subjektë politike shqiptare, kajnë kuadra dhe potencial shumë të madhë që të punojnë, në më thanë, për me zhvillu qytetin e Ulqinit. Vetë fakti, vetëm të kishim vazhdu investimet që janë nisë, në më thanë, nga pushteti i Forcës së Re Demokratike, po nuk është keq edhe nëse ka pas edhe më herët investimet në kanalizime, në ujësjellës, në infrastrukturë, në planë urbanistike. Vetëm në këtë drejtim punom, mendoj që sot rezultatet kishin qenë shumë më ndryshe. Shumë ishtë folë edhe për konsolidimin financiar të komunës. Përmendet një problem që komune Ulqinit e bartë pothuaj se 2 dekada. Jo nuk jeni ekonomist, normalisht nuk mund të flitin nga ana profesionale, por të pak të ne keni një eksperiencë
në funksionimin e komunës së Ulqinit dhe a është ky problem politik apo thjesht ekonomik? Apo është një problem i cili ka rrjedhë si mungesë e vullnetit politik për të arritur këtë konsolidim? Ne duhet të krijojmë një përvojë të re sa i përket administrimit. Dhe kam bërë të cuë, dhe këtë kam bërë të cuë disa herë, ne nuk mund të kemi një sekretar të financave, jo kësi është tash po dhe më heret, i cili mush të në ditën punën që bënë mush nuk e di gjuhën Shqipe, Birmana. Pa, kretë pagesa. Sekretari duhet më marë me politika monetare e fiskale. Se si dhe mi bo për më zhvillu qitë në rëqinë. Një ajtë anë dhe për sekretar tjetë. Nuk mund është me zhvillu Ulqinin me ushtrues detyrat. E vërtet? Nuk mund është. Kena mungesë profesionalizmit këtë drejtim? Kemi shumë kuadra të cilët nuk ju kemi japur mundësi që të tregojnë profesionin e vetë. Sepse gjithë i kemi shiku politikisht. A është me mu, a është me ty, a është me mu, a është me ty. Kja është logikë. Kja është logikë e gabum unë. Dhe kja logikë duhet dalë njëherë e përgjithmonë prej funksionit, nëse do në të zhvillohëm qytetin Ulqinit. Duhen njerës profesional, njerës si burimi kryesor janë taksat dhe tatimet. Por kur ti e ke jeshtë sistemit, krejt sistemin, krejt sekretariatin për financa, kujtë cilë burime ke? Ishte të tërshme me pas atë budget komunë e Ulqinit. E nëmërën bi 2-3 mi banesa 3 ndërdumëna. Cila është infrastruktura si është banë në ata ku janë sjellë planet urbanistike, marë në fushën Ulqinit? Mendoni se ka keqpërdorime në këtë drejtim? Po nuk është ideja të keqpërdorimet, është ideja që nuk mund të është me lytë rolin e policit, pas rolin e prokurorit. Qytetari në ka sjellë që me kriju vizion edhe ideje për me zhvillu qytetin. Ja me kënë policit edhe prokuror, nuk ka në për dëtyrë qytetari, në si merë në me politikë. Qytetarët kanë investu në fushë të Ulqinit, kanë ndërtu për biznisit të në privat, kanë pagu komunalit, ata komunalit duhen më zhvillu atë, ata zonë duhen më zhvillu, ata të ardhë që kanë më fitu, kanë me shku në budget komunës Ulqinit, edhe komunë Ulqinit kanë me pas zhvillim, kanë me pas një park ma tepër, kanë me pas një qendër sportive ma tepër, një shëtitore ma tepër, një trotuar ma tepër, kja është logika, se si duhet me funksionu, unë logik tjetë nuk shah. E kuptoj, është qartë që edhe në sigurt mos ketë keq përdorim të mjeteve financiare, nëse ka keq menaxhim, rezultati prapë është i njëjtë. Në fond, unë do dua të dal pak me ju, zotit Çapuni, tek mënyra se si të tejkalohet kjo situatë. Se na kemi qartë që ndodhemi në një situatë, ndoshta edhe politike do të ndodhemi, edhe ekonomike, që do tjetë prioriteti forcës në zgjedhjet lokale? Prioriteti i forcës është njëherë për të treguar vizionin e vërtet të zhvillimit, vizionin e vërtet të një administrate funksionale, vizionin e vërtet të jo një administrate që do bëhet, si që tha Sabriu, që do bëhem rolin e prokurorit, sepse se cili tash zoti që ashtu do të bëhet një ditë kështet, që prokurori dhe policia dhe çdo organ tjetër të bëj punën e vetë në bazë ditore, ashtu që dhe administrata, edhe këshilltari, edhe kryetari komunës, edhe sekretarët të bëjnë punën e vetë si pas ligjeve, në veçanti si pas ligjet për veçqeverisjen lokale dhe duke i respektuar këto ligje. Kjo është parimoria a jona, dhe parsoria a jona. Ne duham të tregojmë atë vizionin i cilin vetëm forca mund të ketë, nëse mund të jemë jo për modest një qik, me eksperiencën e njerëzve dhe me rinin të cilin e kanë. Njohës më të mirë të administratës lokale në qytet, për fatë të mirë janë brenda për brenda forcës së Re Demokratike. Ju e thatë vetë në fillim, po mbas e qytetarët edhe në shikuesit tanë se kanë dëgjuar. Kur ju drejtuat Sabriut, i thatë jeni këshilltari më aktiv. Dhe thotë, për fatë të keqë, kuvendi është bërë një loj bojleri kaluës, edhe aty kalojnë, dhe thotë, vendimet pa u lexuar, voton aktet cilët nuk janë, ose aktet jo egzistuese, etjere. Edhe nëse dikush mund, ose në një hetusi, ose në një prokurori, ose një organ shtetor të bëjnë, do një hetim, do thot, për fatë të keq, do konstatoj që shumica
funcționimit të tashëm të komunës e ulqinit është e bazuar në praktika të këshia. Në kohën kur Forca Re Demokratike ka pasur pushtetin në komunën e ulqinit, kur ka bërë këtë biron e projekteve, kanë pasur projekte të mëdha, po e shpallur edhe si biroja ose si pjesë administratës më mirë në Malzi. Dhe paralisht me këtë, do të thotë me shumë fronte, paralisht me këtë e shpallur edhe ka filluar konsolidimi i borxheve, konsolidimi i buxhetit të komunës së Ulqinit etj. Kjo tani nuk po ndodh. Për fat të keq. Vite me radhë neve kemi thyrje të gjitha me qëllim apo pa qëllim tani nuk e di. Kemi thyrje të afateve të dorëzimit të buxhetit. Afate të dorëzimit të balancit, afate të dorëzimit të dokumenteve ose shqytimit të tyre në kuvend. Tot këta gjitha të rëgojnë për një papërgjegjësi totale dhe neve e kemi si detyrë parsore dhe thot për dalë me program të qartë, me qëllime të qarta dhe me një plan dhe me një lloj energjie të cilës të tjerët do ta kenë të vështirë si thonë sa për ta rezistuar, për të bashkëpunuar me ne. E këtu duhet ndalesh, pikërisht sepse le ta themi që qytetarët ju zënë besë dhe ju besojnë juve që ju keni mundësitë, aftësitë edhe përkushtimin e duhur që ti bëri këto ndryshime dhe ta merrni angazhimin për këto ndryshime. Por duke nisur nga fakti se Forca dhe por edhe subjektet e tjera kanë vështirë që vetë ta marrin pushtetin edhe të bëjnë, sigurisht do të varet nga koalicionet e caktuara. Do të ka forca që t'i bindë subjektet e tjera, partneret, eventualet, koalicioneve, që duhet, kjo pikrisht jetë kjo rruga që duhet të ndjekin, e jo t'jen pjesën do një marveshje, ose po bëjmë pushtet, pashojmë pastaj se cilin post po marim. Neve nuk jemi për këtë modelin e tepsis. Ose kolaçit. Ose kulaçit, nuk e di, po Edi Rama e ka fut këtë çështjen e pites ose të tepsis, hajdini se po ham diçka. Jo, nuk është ashtu. Do thotë për aq punë neve do bëjmë, ne do luftojmë një herë për parimet tona dhe për këto idealet dhe për këto qëllime dhe për këtë modelin që ne prezantojmë, qoftë në pozitë edhe qoftë në opozitë. Ne mendojmë që deri më tani kjo nuk ka qenë e tillë, i kam parë disa marrëveshje koalicionale të cilat janë bërë në njërin cilën do thotë ata tanët ku neve marrim pjesë gjithmonë do thotë kanë një klauzul, nëse mund ta quajë ashtu, një pjesë ku ceken qëllimet tona parimore të cilat i kërkojmë dhe janë të afatizuara. Në nivel republikan ka qenë komuna Tuzit, përdrimi i simboleve nacionale Valdanosi etj. Kurse në anën tjetër, për shembull, në komunën e Ulqinit gjithashtu i kemi pasur disa klauzola të cilat kanë detyruar gjithë subjektet për të hartuar një program të mirëfillt të punës, që nuk ka ndodhur asnjëherë për shembull. Dhe, kështu që neve me sinqeritetin më të madh, që ne kemi dhe s'na ka munguar asnjëherë, do ta kemi prapë në të ardhmen. Ne së shpejti do dalim, si thonë asaj, me disa modele qoftë, do thotë humane, njerëzore, qoftë edhe disa modele të punës së administratës, se si e shohim neve me një vizion të ri. Dhe atëherë ne kërkojmë partnerët, do bindim qytetarët, do bindim edhe kolegët e tjerë, edhe do jemi shumë transparent në atë, në çfarë koalicione dhe çfarë ndërmarrje dhe në çfarë marrëveshje koalicionale do futemi për të bërë kushtetin e arshëm të Ulqinit. E thashë një herë, po përsëris në fund që neve për idealet tona luftojmë me po të njëjtin zell si në opozit, ashtu dhe në opozit. Zoti Salaj, e përmendi dhe Zoti Çapuni këtë bashkëpunimin, subjektet shqiptare në Ulqin ka kohë që nuk kanë formuar një koalicion vetë, pa pjesëmarrjen e partive qytetare. Mund të pritet që të kjo të ndodhë në periudhën e ardhshme, a janë më afër kësaj pas ndrimit të pushtetit vitin e kaluar? Si ju duket? Së pari, e kishë bëjë një analizë nëse më lejohet, e domosdoshme ka qenë shqiptarët bëhen bashkë zgjedhje parlamentare. Se me ndoni se s'ka ndodhur? Ati ku zhvillohen politikat qendrore edhe ku mbrohen interesat e popullit shqiptar në parlamentin e Malit të Zi. Kurse në aspektin lokal, më tepër ka të bëjmë menaxhimin edhe pavarësisht se nuk janë bërë bashkë, do të thonë, mundemi që edhe subjekte të tjera, të cilët ne japin kontributin e vetë dhe mund të pas zhvillim. Por
sa i përket identitetit ton kombëtar, mbrojtjes gjuhës, kulturës, historisë, ajo mbrohet parlamentin e Malit të Zi. Aty zoni i shqiptarëve aty ndihet. Dhe derisa ta kenë përfaqësuesin shqiptar, subjekte politike shqiptare kanë më ekzistuar. A kam gabim nëse konstatoj që kur ka ardhur tek bashkëpunimi në nivel qendror kanë qenë më të afërt njëri me tjetrin, por kur vinte puna në nivel lokal gjithmonë kanë dalë disa probleme që i kanë detyruar subjektet shqiptare që të mos merren vesh. Po them detyruar kështu se nuk kanë qenë detyruar tamam, por ndoshta kanë pasur interese të tilla. Pse ndodh kjo? Un do ta vazhdoj të kthehem te kjo shtesë juaj. E potencova edhe një herë kultin e individit. Edhe shqiptarët edhe në botë janë dëshmuar, domethënë, në mënyrë personale për me arritë sukses. Kë këngëtar Dua Lipa arritë orën, ke shumë tjera. Që kanë arritë me famë, sa ka Kina, popullsi, sa ka Britania madhe, sa ka Amerika. Po, shqiptarët kanë arritë gjithkohë. Edhe në Malzi, shqiptarët kanë arritë shumë. Në tanë fushat. Problemi më që mendoj që e kanë shqiptarët është të bashkëpunimi politik. Sepse nëse i bën një analizë të shumë shkurt, po sikur të ishin qenë gjithë bashkë, do të kishin pas 3 deputet. A do kishin munguar të postet apo e tepsia, si tha Iliri, për mi do kullaçin, apo ambëlsire? Do kishte pas për gjithë. Pse s'ishtë bëjë një gjithë tjo? Se nuk qenë nuk, qen, nuk mundet mu bëjë gjithë partitë shqiptare edhe me pas funksionis o dush? A eshte jo kjo që tha Çapuni që ndoshta tek subjektet e tjera për dalim nga forcë ose një pjesë e forcës ka zyrtar që varen direkt nga politika, nuk janë të formuar në profesionin e vetë? Mund tjetë edhe kjo një prej rësjeve? Aja qëndranë, edhe shumë e vërtet, sepse politika të na nuk bëhet një institucion. Politika bëhet në rrugë, edhe prej rrugët ka marrë gjithke, edhe ka futë politikë. Sepse si kur politika të bëhet institucion, politika në nënkupton shërbim. Nuk të regon gjatë tjetët politika. Politika të regon shërbim. Ti e merë një shërbim, mi a kryu e ti qytetarë. Dhe ti e shërptor, ndaj e ti qytetarë. Çdo gjë ka mos jalë rreth atij qytetar. Sepse ai ka zgjellët që ti me e shërby mënyrën e duhur. Edhe drejt, edhe me përgjegjësi se si e merr. Tere kur ta mësojmë këtë koncept politikës, na kena me shumë më marrë politikë, edhe me fol për politikë. As mund me fol me politikë kur ende ala nuk i kena konceptet e qarta për çka jemi. Ai tha shumë bukur profesori. Se nëse ke nisë investim në infrastrukturë, në kanalizime, ujësjellës, ti i ke nisë një politikë me vizion për brezat arshë, ti se ke nisë në fatë shkurt, a të fësë ty në punë, a të fësë të punë, me mojtë një vjetë. Po ke fut një investim, 20 milion euro, për me sjellë infrastrukturën në këtë qytet që nesër, ai hotel që ka më ndërtu, me pas investim në ujësjellës dhe në kanalizim, kja është logikë e shnoshtë. Edhe logikë jo vetëm e politikanit, po ekonomistit e biznesmenit e gjithkuj. E qartë. Normalisht, kur diskutojmë për tema tilla, koha kalon shpejt, jemi në fund të emisionit, por unë duhet të ndalesh edhe tek një pikë e cila mendoj që ka qenë aktuale gjatë gjithë kohës në Ulqin edhe tek viset shqiptare në përgjithësi, është një fenomen, unë do të thoja, jashtëzakonisht negativ, në politikë është qasja krahinore dhe lokaliste në veprimtarinë politike. E kuptoj që është një, kjo nuk është fenomen vetëm i shqiptarëve. Ky fenomen ekziston edhe në vende tjera. Sa janë penalizuar shqiptarët Malzi nga kjo lloj politike, duke u nisur sidomos nga fakti se ne jemi një përqindje shumë e vogël, e që në regjistrimin që mund të jetë vitin e ardhshëm, mund të jemi edhe më pak se sa në atë të vitit 2011. Neve kemi shifra negative sa i përket natalitetit, edhe kemi shifra pozitive sa i përket ikjeve, po Ulqini si Ulqin ka edhe shifra pozitive në rritje, po në rritet popullësia, po jo në shqiptarë. Kjo është një problem që ne duhet të adresojmë. Tani, për fatë të mirë, unë dua të mos dalë përsëri të bëjmë jo modest, po unë dua të lëvdoj Forcën e Demokratike për atë që ne që është në fillim e kemi pa që këto përçarje nga vizioni ju nuk e shef fare. Komuna Ulqinit është Komuna Ulqinit, nuk shef
do thot, duke filluar nga Shtekvasha e duke mbaruar deri deri te deri në Kruç. Po neve si diapazon e kemi një çik më gjerë. Neve shofim Ulqinin dhe diapazonin tonë në veprimtarinë tonë politike, jo vetëm të Ulqinit, po edhe të tërë shqiptarëve në Malzi, dhe neve kjo zona jugore, spaku mua dhe ne si Forca e Rede Demokratike na fillon te kon katedrala e Shën Pietrit, që është kuqezi, edhe pastaj fillon e mbaron deri në Ulqin. Dhe këto ndasit të cilët ju i përmendët, na kanë kushtuar shumë. Nëse mund t'ju kujtoj në 92-shin, një ndasi e tillë, unë mendoj që ka qenë instaluar, ka shkaktuar, shumë çka, ka shkaktuar që ne kemi qenë të papërfaqësuar për 4 vjet në parlamentin e Malezi, 92-96. Ka shkaktuar, pastaj, okay, fillon një basi edhe mirë ka ndodhur, sepse Zoti i di këtë punë me mirë, sepse i formuar Unioni Demokratik i Shqiptarëve, ka filluar një rrjek politike me vibrante ndër shqiptarët në Maltezi, me një, por këta, do thotë, këta plasaritje të cilat ju i përmendët, kanë ekzistuar, po neve të ne nuk ekzistojnë të tilla. Dhe neve nuk e shohim, do thotë, këta çështjet që ju përmendët janë shumë të dëmshme, se po kemi pak kufin, tani do të fundosim edhe me kufin tjerë në Shkallmushka, po në vendet tjera. Kështu që këta janë gjëra të dëmshme për gjithë shqiptarët, jemi partia vetme e cila mund të krenohet me të që kemi, si thonë asaj, përfshirje sidomos në komunën e Ulqinit, ende nuk kemi shtrirë në mënyrë të rregullt, si thonë asaj, dhe mënyrë dinjitoze në komunat tjera, po që do ndodh së shpejti, edhe këto do thotë nuk i shohim, do thotë, si problematika cilë duhet që të na brengosit. Momentin që neve, që thonë asaj, merrimi me këto punë, atëherë vetëm, dhe thot, i kemi dhenë me shumë ujë këtyne ndasive dhe kujdesë, që nuk duhet, këta ndasi duhet, që thonë asaj, harroni një herë mirë. Zoti Salaj, ju jeni aktivist, keni disa fushata pas vetes në zgjedhje lokale, por edhe qendrore, sa jeni ndjerë që lokalizmi ndikon në atë në votën e qytetarëve të Ulqinit. Se ky është, e tha dhe Zoti Çapuni, normalisht është një penalizim nëse politikat lokale janë pengesë për zhvillimin e një qyteti. Mendoni se mund të pritet që të ketë një emancipim edhe çka mund ndihmoj forcën në drejtim? Po, për çfarë së ndoj, është e njoftën që përëndëri Osmane. Dhe këti kanë bërë përëndëri shumë më të mlaja për me arritë sukses të caktuara në fushat caktuara. Presidenti i shtetit aktual, në Malzi, është për një fshat i thellë në këshiqit. Këtë mojnë e zilë heqë. Jo tesh, po vite e vite. Këshiqi, këtë koncept i këtyne lokalizmëve nuk është të qëndranë. Po problemit e ne shqiptarë këtu dhe në gërëzone si veprom, është problemi e parsor që na nuk i njohim kufit administrativ qytetit, kurse me anë politik. Së mundës me uheq e nuk i njohim kufit administrativ të tujt. Të zinë, asë ku i bjen Shasi, asë ku i bjen Kravari, Shtekvasha apo Kruçi. A di kur kanë hyper jetë parë në Kroçta, në kotë Nazif Sungët, në barruk të para. Se dhe atëherë kanë nëzirë me tivarë. Këta janë probleme që janë kriju për i tyre ndasive dhe tyre që i kanë shpik për më përfitu për votat edhe për interesat shumë vogla. Njeriu duhet më nëjë ashtu si që ka personaliteti. Personaliteti e tregon kush është, edhe qka është, edhe qka përfajson. Pavarësisht për cilë zonë vjen edhe ku jetan edhe ku vepër. Nuk e banë vendi ku jetan njeriu në më ditun se një si jetan në zonë urbane, një si jetan në zonë rurale. Është reale që të pritet që jo vetëm partitë shqiptare, por edhe partitë qytetare të një farë mënyre të luftojnë këtë fenomen në të ardhmen. Sepse si duket me periudhën e kaluar, unë kam përshtypje që këtë fenomen është frytëzuar, jo luftuar. Si mendoni ju? Partitë qytetare kojnë strategji tjetër. Ata luftojnë shumë e vërtet si luftojnë konceptin e partive shqiptare. Që i duesh me kënë në parti qytetare për më kazu grajan. Pse ka mund përshtypjen që ato ndoshta i kanë kontribu këti problemi?
Po vetë na. Pa ditënia jonë, si popull. Në rregull, ju se kush tjetër? Unë mendoj që është edhe personalizimi. Personalizimi i edhe klientelizmi e ka sjell deri këtë kjo. Që hajde se unë të bëjt një ndirë, një qështje administrative për të radhës e tjere tjere, po kjo do shduke, të të momenti që neve nuk do merrimi me këtë punë, do merrimi me qështje dhe administratës, atër jemi në rrugën e duhur. Duhet gjithë më gjithë një dhe të kuptojmë edhe një gjë, për deri sa mund të vazhdojnë këto kacafytjet, jo fshat, jo qytet, jo kjo, qyteti zemra e administrative e Ulqinit, kjo qyteti i vjetër dhe pjesa rurale do mbesin si dy artefakte të cilët do vinë dhe do shohin, do thotë këta një qytet i ri që mund të ndërtohet me zhvillimet e pakontrolluara në rajonin e Shtojit e plazhit të madh etj. Të bëhet një qytet i ri administrativ total, do thotë në këtë pjesën tjetër, pa derisa të dy tjera të mbesin që thonë asaj si pjesë muzeale, ose pjesë e një agroturizmi të ri, autentik e tjere tjere. Zotë, mos se sjell të atë ditë, të thotë që një ide tjil të vi, që këto përqarje, ose këto mos marveshje të sjellin asi ditësh, ose të sjellin asi zhvillimit të pa kontroluar, unë mendoj që çdo kush që e përmend ose çdo kush që kujdeset për kësi balancash, do thotë është në rrugë të gabuar. Le të jetë dituria, le të jetë aftësia, ajo që do e shquaj një person ndaj atij tjetrit, e jo përkatësia as fetare, as nacionale. Nacionale po themi Parti Shqiptare, po mos tjetë edhe sidomos kjo pjesë krajinore, kjo jo se jo. Atëherë kemi arritur në fund të emisionit, normalisht që temat e tilla të nxisin që të bësh debate dhe koha kalon shumë shpejt. Ne fatkesisht duhet t'i japim fund, sepse normalisht që programi televiziv na detyron të bëjmë kufizimet e caktuara. Unë edhe një herë ju falenderoj që pranuat që t'jeni pjesë e këti emisioni. Të nderuar shikues, ishte ky emisioni Fokus me të ftuarit e tanë, profesor doktor Ilir Çapuni dhe këshilltarin e forcës Sabri Salaj. Folëm për kongresin sapo përfunduar të forcës së re demokratike, por edhe për planet, synimet që kjo forcë ka për të ardhmen. Unë ju falenderoj për vëmendjen, natën e mirë dhe miropafshim në takimet e tjera.